Për të shakave, ha? Krejtën. Që ka herë, për fërmellëku, të tregon se edhe si je, adin. Po. Qa? Mashallah, sorry. Faleminderit. 80 herë e shoh në ditë. Kën. Ylli, ylli tash i do hash prapë. E sa erdhi direkt te tosti, hëngër pra. A shnosh dhe? Të në një. Po nuk shëndosh, të A shnosh e më shnosh? Unë e ky. Jo, mama veç. Që atëherë hongra kësishne. Që ke? Çorbën e hongra me asishne me pet. Që ishtina pak pare, që ishtina dy pet më vonë. Nuk është një i këtë, se është pak i liga, kupton? Po hanë më të në njeri hanë, a e harxhon, një ha, dhe ta. Pas do mirë. Krejt veç ta bëm. Ah. Tash ligë. 750 euro hiç. 750 euro, hiç 25%. 140, 145, 100, 200, 550. E marrë me këna pas kështu. Këna pas 85% buxhet. Edhe e Manalba. Manalba dhe në prosin e ta orbita. Je bëf një. Maestro, ja 7500 lekë dita, herë 7 i thon 43, 53. Sa të më intereson. Po ma 550 lekë, herë 550 lekë, 7 Po me mu që ka nga parat. 50 lekë për 7 ditë. Që i thon 380 gati. Për 7 ditë. A nuk... Shiko, një javë, në 100% për shembull, është 7500, 7500, po jo. Është 520 lekë për 10 ditë. Ja, shtatë, po. U, më pak të ato mu. Ori, më pak, ori. Unë nuk vdes për ta. Ha, prove. Po ka që është me salsë kuqe. Jo, këto tjera. Zakonisht tartufi do të salsë. Po, Randi ti, Çdo lloj Linara, gjëje Nena. Po prit, Në tartuf. po prit, Gjithçka. marrem pak. E Marove. Do dhe pak Big Mama. Po prit njerë të më... Nuk sa e mirë që e ka dhe. Shumë edhe kjo vaj. Këtë më? Po mund ta bëjmë të aku pak. E? Qa ka bëj? Vaj ullini ka marrë, ja ku thot. Vaj ullini ti vizhe të 98% edhe i ka i tartuf. Lëkur tartufi. Sigur kjo që janë të bane. Në gjove rek, a ke ma tartuf aty? Dhe e fije të t'ja bëj kësaj. A ke... Edhe më bashkë. Kjetu e bo. Si që të vogël. Ishte me të fije. Hangra bushta shumë ra. Faleminderit. Sa e ma. Shkun edhe poshtë. Ate, shkun edhe poshtë, ka me shumë. Ja, me shumë. Në këtë orë vetëm një, vetëm një makaron në këtë orë. Të ndryshe, nga mirë për këtë. Vetëm një çfarë masë? Një makaron. E diti që janë nga Shkodra nga ato pyje tani, tartufi është. Po. E, i tha Randi këtyre mos fol një fare. Se? Edhe i tha Randi këtyre mos fol një fare. Në ne? Po pse? Big Boss. Thonë, po, jo, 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 Po, edhe thashëm Big Boss, Big Boss të lufti durë, s'folin. A, a, thash. A, okej. Janë ca robë masë që janë inekzistent fare. A, a, po marrë pak qatë tartufin? Për të hambuk. Për të hambuk. Sa mirë në tartuf. Ma unë tartufën është më e më dhe pjellë. Ja? Shumë dirë. Shumë. A qikë supë. Ose më. Është supë. Ja. Po, i në mundu. Që ko? I mundu. Që ka i truni? Është në... Kush i ka bajnë në dora? Në bebi? Elnara. Po ti je shok me Big Boss, më Boss, Big Boss. Ka, ka, më duket se ka veç. Ah, jo, s'ka ditë. Ua, sa të mira, o zot. E gjitha të ne kemi një pjesëtare të grupit tonë me grupin e këtyre. Që është infiltruar për këta se dim. Dhe e bëje grobe në moment fund. Oro. Apo jo, apo jo. Si qesh. Ajo, me bu. Nuk ka marrë ushën. A më neo marrë ushën. Mm-hmm. Ja pak. Më thoshte, mua, më thoshte gjyshi. Kur po ta fillim fare për profesionin, A të bërë kush telefona? më thoshte, a do, Ama muni a do në kam ti? Po, po më mua me Arusha. Po, qa, kush është Arusha? Arusha, po, është ignoranca. Me mu dhe mituria. Po dhe në hidraulikin aty, në sa. Për atë zotë. Edhe... Zanati është një identitet profesioni. I bëna me tartuf. Po. Po, para më do, unë thash pak mora prapë për zbyti. Që unë kur s'u niso, së ne. Nuk ti da s'kja s'po që i tërë dhe mame të pasur po që... Nuk e dhe. Qa ngëm në sot shumë pak. Big Mama, ata çunat i herë të asamblit, buza gaz të betohem ishin. Mhm. Buza gaz, Zemrat. me të gjithë. Shumë përqendruar. Buza gaz. Ma shumë e mu ma ndrejnë, se ti pse, me... Nuk e di, po që i pash që ishin bua, o, ja pash, për zotin. Kur ja ka bajnë mes. Edhe ky që ishte në cep këtu, ja, i fundit, nga krau jo. Po, Ai i pari këneqa ishte, ai është, ai kam shumë, ajo si në të njëjtë me atë, kam mazhuze, aty i thirë atë. Me atë, po kur na ka ba me shek shumë, atë ka qenë latë. Shumë lartë. Në që është të ba bë, tha, e ba një bë, bë. Në të bë, dhe me, për një pesë, ta unë. Base, Meri ka get pak, Edhe këtë në gjova, thash. s'ka shumë. Na rujtë dhe rujtë. Na rujtë do bëjmë vaj ullini, do marrim vaj ullini pema, me kështu do bëjmë. Kështu ka bërë. Ja. No, me, ne ku thotë një. Nuk është aq e lehtë. Vaj ulliri thot i virgjën 98.75%. Pa më pa, 40 ditë me nejtë mrena, ja. Po, që tash lanë atë. Po vetë taksiratën mos me hangër, mos me provoj Elinora me Big Boss. Ta është, Ta është, Kur ta bëjmë vojë, më thëmë. Do e ljosh. Këtë të shi. A bën me qesh. U bërë që sharak. Të varë. Lumshin durët. Shumë mirë. Të lumshin durët, zë. Doktor mirë. Edhe ty do për supë, shumë mirë. Nena, hanga, pjata dy. E supë, o nena. Po, dhe ma. Hajde. E kanë vendosur se na for grupi, pas keni qarë, pas keni ka më shku. Si si qeshe. Jo tha Rondi, edhe ma e forta. Po si foli, foli. Pse jeni fakira? E, mos, mos i foli, e dha Rondi, përsi, e dha Rondi. Mos i foli fare. Foli me Foli me Foli me që Rondi? E brapa, brapa, ta thonë ne inekzistent. Po kur s'flet inekzistent je, por normal. Edhe thash dy pjata makarona. Shiko. Bukë, pastaj marrim bukën. A ke marrë ujin? Po ashtu se mos të se kemi ça kemi qeshar. O bën si sekretar partie ti. Jo po. Po hajt bukë, po hajt bukë, hajt bukë. Do të gjej në shiu me pushu. Jo. Sinqerisht. Unë për zotin unë gjithmonë kërkoj Andrea, kjo java... Kërkoj aq sa kam dhënë, thjesht bashkëpunim, asgjë tjetër. Andrea, java Nuk ka lidhje se ka antipati, ka simpati, e ka të gjitha, do të dal komplet jashtë. Java jote është pushim, Andrea. Thjesht dua ta dua ta do të shohësh. Java jote është pushim, do të shohësh si mohen 5 veta më kurriz. Kështu si e keni. Edhe kaq. Se si e keni, do bëhesh kryetar bashkie në Xhenova. Në Xhenova. Eran, që do do supa makarona? A të thashë vetë, i thotë Eroni, thosh, mos, mos, Ja, ja, e ke mbuluar këtu para, po këtu, këtu. Duke. Po pse keni lënë kaq pak, se ai zakonisht është tre pjata. A dhe që i vje tartuf? Po deshe tartuf e ranë, bluje këtë. A shefre ka A dhe vje tartuf, mama? A dhe vje tartuf? A është? Është tartufi i grupit tonë, që e kena rujt. Ani? Ja se vetë. Për kryta, po që? A është? Për kryta. Po që? Është i grupit tonë, e kena rujt narën, ha? Bo fmirën. Me nërë e bo, e? Linara, O, Linara. Është i zigu. Normal. Faleminderit. Në Ja, së minët be. Pa fmirën. Lumshin durët, Riku. E Linara. E ka bo Linarën. Linara, jo. E na, të më dora, thotë Rondi. Po të më të fol. Po do thonë që është i thonë, kur i mblodhi, tha, mos i fol. Po, si zhugut dhe pasan lanë stafetën e kryetarit e Rondit. Nuk jam pasarës me la ftyrën, e? Pasarës me la ftyrën se bëjnë stekut, në bëmë. Se keme gënë. Kam pastrusa shumë më të mirë se këto këtu. A do mana? Për jo stek. Mos harro thash se e ke po pastrume. Po, T'jep edhe Linara Moska. Duhani legu, se kam e kam, e kam mendjen aty. Shnet, shnet, ho, o nena, shnet. Duhanin e dua se dua ta vënë Po, vesh, dua ta shnet paç, o nena, dua të kuptoj Sa dikush të më shnet, tepër, thotë shnet unë- paç. dy pjatë janë shumë për zotin. Ndarë. Këtë orë janë shumë dy pjata. O, se më falë se do të Ma mirë me fera... Si tha, o Rik, o Rik, o Rik, o Rik, o, o Rik, o Rik, bër, o Frederik. Si u mërzit e Rondi kur tha, e, Luana tha që po, e, do jetë Andrea që do i ape urdhra. Elnara, të lumshin dyja duart Elnara, qoftë për, për gatimin, qoftë edhe për, për, për enët. Ja, prap e ka zemrën e mirë, prap qesh, pra ta thot faleminderit, edhe pse i kam dhënë urdhër. Nga ai kryetari i grupit, prap thot, shive, Elnara këto pak, shif si qesh. Shif si qesh, dako. E, bra. Është danoqe kjo, është danoqe kjo. Ja, ja si qesh. Po pse i fol për Rinara, pse i fol ti? Së mërzitëm, së më të bëf mirë.